Një sasi e konsiderueshme lënd narkotike është sekuestruar mbrëmjen e të shtunës në Korçë, ku në pranga janë vënd 4 persona. Policia arestoi në flagrancë avokatin Joni Musku, i cili u kap në dalje të pikës kufitare të Goricës me 66 kg kanabis. Nga ana tjetër, Ligoro Maçka, sipas agjentëve, bënte të mundur qarkullimin e mjeteve të transportit të drogës. Përveç tyre, në pranga janë vënë edhe Idris Mani dhe Albion Çiko, ndërsa është ndaluar dhe Andrea Çiko. Sipas policisë, dyshohet se këta persona kanë marrë me qira një magazin në lagjen 1, ku janë gjetur dhe 48 kg të tjerë lëndë narkotike.